Artisti dhe shkrimtari kosovar, Qun Lajçi, tash e disa dit ka filluar vizita në për qytetet e Kosovës, ku edhe po i shet librat e ti. E në vazhden e këtyre vendeve, ai ishte dje edhe në Malishev. Ai u shpreh se interesimi i qytetarëve për blerjen e librave ishte i vogël. Kam ardhur edhe këtu në Malishev dhe zakonisht zgjedh vendet ku i kam herojt afër, sepse këta, pra Jahiri këtu dhe Adem Jashari atje, këta kanë vdek për një ideal krejt tjetër. Kanë luftuar për një ideal krejt tjetër. Por idealet e tyne, këta pasusit nuk i kanë quen vend, amanetet e tyne s'kanë mujt me i leviz ma tutje, se sa që i kanë zonë pozitat në për qeverisjet e tyne, dhe ka mbet gjithçka gjysmë. Pa dhe ka marrë dhe këtu, edhe pse nuk ka blerës, por unë nuk e kam fuqinë ndo një reklame e një marketingu, si jam unë e si ata reperët që dalë një presi me mija në sheshe dhe udhin CD. Unë jam artisti fjales që nesër i bëhet vonë, po nuk u tha sot. Si pas Lajçit, arsyeja pse po del të shes librat e ti në vendet të ndryshme nuk është nga skamja, por si shenjë rebelizmi ndaj kastave politike të cilët nuk po bëjnë asgjë për artin. E bëj dhe e munduam e bëj një protest heshtun me çantë librash që mundot me fitu bukën e vetë një artist që ka jetu 55 vjetë në skenë dhe smerët ma kush me ta. Jam një artist që preki shumë dimenzione, dhe njerëzve pushtetarë kjo s'u pëlqen, sepse ata janë gjithkund brenda librave të mi, pra na i dalë për 2, 3, 5 blerës me çantën time dhe kthehem prapë në shtëpinë time. Lajçi tregon se çka trajton libri i tij më i ri, i titulluar Bastardët. Tematika është sociale, është e kohës, është e 6 muajve të fundit me tregimet e mia rinore. Por që në gërthen e vetë vete, fare në keqe, të egjërën që e mbyt grunin ara, faren që e mbyt njërzimin dhe se len më përparua, pra gjitha e keqja që lullëzon dhe bin për momentin, ndër ne këtu edhe në Shqipni e ketë tek Bastardët. Më 10 gusht, aktori i njohur i teatrit kishte promovuar librin e tij të ri Bastardët mbi gurët e maçëm të Urës së Prizrenit. Këtë promovim ai e kishte quajtur promovim të bastarduar.